Banka ProKredit prezanton pagesat super të shpejta me kartel. Kjo është mënyrë shumë e shpejt, e lehtë dhe e sigurt e pagesës. Thjesht i tregoni shitësit që dëshironi të paguani me pagesa super të shpejta dhe vetëm e prekni terminalin me kartel, apo me kartelën gjitëse të cilën mund të avendosni kudo. Një bip dhe drita e ndezur ju tregon se pagesa është krye. Pa telashe me kusur dhe pa nevoj për të shtypur pinin në shumat të vogla. Pagesa super të shpejta me Bankën ProKredit. Studioni në Kolegjin Iliria. I dekretuar me titullin mbretëror. Fituesi çmimit evropian për cilësi. Fituesi çmimit të artë evropian për ekselencë. Boni pjesë e botës së njerëzve të suksesshëm. Kolegji Iliria. Merni pakon 7-1 nga Dormeo. Në këtë pako përfshien, dy sheku Dormeo Memory Fresh, jorgani dhe dy jastëk eukaliptus, këllëf jorganit dhe këllëfet e jastëkët ombre. Ju do të merni 7 produkte Dormeo në një blerje të vetme, kurseni me njëherë 154.60 euro. Përveç kësaj, të gjitha këto i merni vetëm për 79.98 euro në muaj, me 6 këste. Por mos haroni, kanë betur vetëm edhe 4 ditë të kësaj oferte. Pranzi Tony. I'm sexy and I know it. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Më shumë se 8 milion këmbë në Europë flasin për Scholl Express Pedi, përkujdesje profesionale për këmbët në shtëpinë tuaj. Scholl, numri 1 në botë për përkujdesje ndaj këmbëve, prezanton Velvet Smooth Express Pedi me kristale diamanti. Është lehtësisht i manovrueshëm dhe e që lëkurën e ashpër të këmbëve tuaja me efikasitet për këmbë të buta si mundafshi në qast. Përjetoni kënaqësinë e përkujdesjes së këmbëve i ri Velvet Smooth Express Pedi me kristale diamanti nga Scholl. Blej shtëpinë përmes kredisë hipotekare me kushte preferenciale, ku shpenzimet notariale dhe sigurimin e hipotekës për vitin e parë i mbulojmë ne. Banka Raiffeisen, jeto më mirë.